Mos harroni të bëheni pjesë e InfoAL, thjesht kliko subscribe. Së shpejti prindër, bashkëshortja e Ezelit fotografohet me barkun e rrumbullakosur. Aktori i njohur Kenani do të bëhet baba së shpejti. Bashkëshortja e tij Sinem Kobal është në muajin e 7 të pritjes së ëmbël. Së fundmi, Sinem u fotografua për herë të parë në publik pas 7 muajve, dhe më njëherë vëmendjen e mori barku i rrumbullakosur i saj. Sinem kishte veshur një fustan të gjerë, teksa kishte kapur për dore aktorin. Çifti kishin zbatuar rregulla duke vendosur maska. Fatmirësisht, çdo gjë po shkon mirë, edhe 2 muaj kanë mbetur. Zoti na ruajt nga syri i keq, u shpreh Kenani. Shtatzënia ja ka shtuar bukurinë, tha aktori për bashkëshorten e tij.